Pedagogu i marrëdhënieve ndërkombëtare me banim në Amerikë, Shinasi Rama, tregon pikpamjet e tij dhe vendos pikat mbi atë çka do të ndodhë pas përjashtimit të Sali Berishës nga grupi i PD-s. Jeta politike e Berishës do përcaktohet në javët e ardhshme, ndërsa jeta e PD-s është në krizë të thellë, tha ai. Pasojat do të jenë të dukshme, tha Rama në një koment. Rama tha se PD është në udhëkryq dhe Berisha do të kërkojë me çdo kusht të rimarrë PD-n dhe për këtë do t'i drejtohet rrugës militantëve besnik ish funksionarëve që blihen në shitën nga organizata e Parisë të Tiranës dhe mobilizojnë njerëzit e pakënaqur.